praktik në marrëdhënët tona dhe sjellje në marrëdhënët tona në dekadën e ardhshme. Po, ne do të bëhemi më të përgjegjshëm dhe më të sinqert, se është problemi të bëhemi më skandinav, sepse në fund-fundit jemi shqiptar, jemi dhe Ballkanës, dhe për këtë nuk duhet na vi zor kuptimin e origjinës edhe temperamentit. Por duhet jemi padyshim më racional. Dhe ajo që na duhet dhe që na mungon është pikërisht përgjegjësia në raport me kohën dhe me perspektivën. Sepse kemi dhe atë termin e avash-avash dhe është një psikologji shumë e gabuar, sepse kemi humbur jo vetëm 100 vjetë kemi humbur ju, po kemi humbur gjithë bashkë një 400-500 e shumë shekuj tjera, po mbi gjitha, për fatë keqë, përshonë Shqipëria, si kurse unë e shpreha edhe në ligjerat sot me studentët, ka humbur një kohë të pajustifikueshme në raport me proceset e integrimeve europiane. Dhe theksoj përsëri. Në vitin 2001, në samitin e Göteborgut në Suedi, Shqipëria jo vetëm që u përfshi në procesin e stabilizimit asociimit, që ishte një proces i ri, por njëkohësisht edhe shumë shpejt ju premtua për të çelë negociatat për marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Në atë kohë Serbia e Malizi as ekzistonin fare në këtë lloj procesi. Pavarësisht nga disa probleme që pati Shqipëria, politike, kryesisht brenda partisë që ishte në pushtet në atë kohë, Partisë Socialiste, arriti të qelë të negociata, edhe pse ato ngrinë për një kohë, derisa ndodhi rotacioni 2005, dhe të mos harojmë që në vitin 2006, kryeministri asaj kohe, Sali Berisha, firmosi marrëveshjen e stabilizim asociimit midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Serbia e firmosi 2 vjetë mbrapa dhe Malizi mbrapa Shqipërisë. Po çfarë ndodhi? 2012, Malizi e paragaloi Shqipërinë shumë shpejt dhe qeli negociata që Shqipëria si ka qela sot. Pra jemi të pak të 9 vjetë shumë më mbrapa se Malizi në të proces. Serbia e qeli në vitin 2014 negociatat. Ne, Shqipëria, jo. Ne probleme nuk kishim si që kishin vëndet që dole nga ishë Jugoslavia, ne probleme me fqinjës si që kishte Maqedonia Veriut, nuk kishim që ingriu procesi edhe saj për më shumë se i dekat, ne probleme të brëndshme të karakterit etnika apo të shqecimit tira nuk kemi, ne jemi një popull 100% pro-europian, Serbia di që ka të dilemat e veta me disorientimit pro-europian edhe pak më në lindje, po dhe Malizi dihet që ka një shumicë pro-europiane, falë shqiptarve dhe boshnjakve, por ka gati 20% të që e konteston, po neve që anë pengon. Pra kemi humbur shumë kohët, me ndodhë si kur Shqipëria të ishte shumë më përpara, kjo do të kështë qenë shumë mirë dhe për Kosovë, se ato gjëja që ka ndodhë Shqipëri e ka ndëmtu edhe çështjen e Kosovës. Ato konfliktet në Shqipëri, ajo dhumë që kemi parë për para 2 vite shkruan detyrova të shfuqizohet datën e zgjedhjeve vendore për i datë tjetër. Përse? Pikërisht, sepse një dhunë e tmeshme për ndodhën dhëmë. Bënte mitingje opozita, Priagos eshin me 10 policë e qytetarë, edhe i jepnin gjithë mediat e Europës e kudo, po qytetarisht bënte në të njëtë kohë, në të njëtë në orë, që bënte mitingë opozita, bënte edhe kryeministri jonë, në për qytetet tjera anti-miting. Një situatë, apo jo, që nuk i shkon asë një vëndi. Po pse? Kjo situatë kuptot një luftë për pushtetë. Jo një përgjeshmëri në ushtrimin qoftë pushtetit, apo qoftë edhe të leadershipit të një opozite serioze, edhe që është një alternativë më mirë se sa pushteti ekzistues. Nëse mund t'ju ndërprej, nëse po flasim për dekadat e humbura në procesin e integrimeve evropiane,